Policia përdori armët për të ndaluar Aldiron Shehun, 27-vjeçarin që i sfidoi duke çarë tre postobloqe nga Korça në Elbasan dhe më pas shkaktoi një aksident me 5 të plagosur. Përdorimi i armëve të zjarrit nga efektivët e policisë në postbllokun ku Iriu u vu në pranga është konfirmuar nga prokurori Ridvan Sukaj në seancën ku gjykata e Elbasanit la në burg të riun. Prokurori sqaroi se blut qelluan në ajër në momentin kur Shehu goditi makinën e efektivit të policisë Eugen Abdurazaku, duke rrëzuar kështu qëndrimin e policisë nuk pati të shtëna. Ngjarja që nisi me mosbindjen ndaj policisë në Korçë vijoi me thyerjen e tre postobloqeve përfundoi me ndërhyrjen e ashpër të bluve në hyrje të Elbasanit. Aty ata u detyruan të hedhin zinxhir me gozhd në mes të rrugës për të ndaluar arratinë të riut me makinën e tij Passat që përplasi dhe disa mjete të tjera e përfundoi e përmbysur në rrugë. Për këtë avokati 27-vjeçarit akuzoi policinë se ndërhyri në mënyrë jo profesionale ndaj Aldiron Shehut, ndërsa tha se klienti i tij nuk i ishte bindur policisë, pasi kishte dyshime se po e ndiqnin dhe nuk kishte dokumente. Por gjyqtari Tomor Kulloli, pas shqyrtimit të pretendimeve, pranoi kërkesën e prokurorisë dhe vendosi masën e sigurisë arrest me burg ndaj 27-vjeçarit. Aldiron Shehu akuzohet për vrasje të punonjësit të policisë mbetur në tentativë, krahas shkeljes rregullave të qarkullimit dhe mosbindjes ndaj policisë. Gjatë kontrollit në mjetin e tij u gjetën vetëm disa targa, por shkak rezulton me precedent në fushën e narkotikëve. Policia ka dyshime se ai mund të ketë pasur edhe sende të tjera të ndaluara.